spjegosh dy momente. Një moment ndërlidhet mes teje dhe Gjavitalitit, shumë interesant. Një ditë vjen Gjavitaliti dhe ty të akuzon, madje nuk të flet fare, është shumë i nevrikosur me ty, për çka është fjala? Shiko, problemi është ky. Një ditë vjen Zeka tek unë. Zakonisht Zeka kur vjen tek unë lajmëronte. Do vi. Por më përpara nuk e dita një raportin, po me sa kuptoj unë, Zeka ka ardhur në Kukës, mas si ka ardhur Bujar Bukoshi në Kukës. Si një ka ardhur në Kukës, bëra Bujar Bukoshi, dhe Zeka ka shpëtuar Bujar Bukoshin. Ma spjego këtë pra, atëre hym të Bujar Bukoshi që tu e ka shpëtu, sëpse... Jo e ka shpëtuar se lidhet kjo vizita e Zekës e papritur të lidhet me Bujar Bukoshin, për ne thash, sëpse një dit ishte i menja Bujar Bukoshi të vinë në Kukës, ta ne i shikoni si është problemi. Me thënë të drejtën, këtu ishte, janë disa gjërat në veriqme që unë nuk e kuptoj që shkalojnë edhe në përpara syve të intelektualve, edhe përpara syve të ushtarakve, edhe përpara syve të politikanve, edhe përpara syve të medias, edhe përpara syve të analistëve, edhe përpara syve të historianve, si kalojnë. Masa Rambujesu kryu qeveria përkohshme e Kosovës. Dhe për shudi, Bujar Bukoshi vazhdo të ishte kryeministri i qeverisë i Republikës Kosovës. Ore, tani, që shkjo qeveri? Inexistente, kur Hashim Thaçi ishte në Kosovë, kryeministri i Kosovës. Se dikush të kanë në Shqipëri, ka ardhur në Shqipëri, po ishte në Kosovë, pap. Jo, ka kalu ilegal direkt për Kosovë. Absolutisht ishte në Kosovë, kryeministri i Kosovës dhe një pjesë e ministrave. Si që ishin edhe në Shqipëri, disa që duhet ishin. Hynë zboshku me agilë qipë. Asë nuk diskutohet e punë. Po. Por problemi është kësë të tri. U arrit një marveshje, do në të asaroj këte. Jo, jo, nuk... Në Rambuje. E di, për të duat të mbaskohen të... Jo, për hirtë publikur. U arrit marveshja në Rambuje, kur përfundoj konferencan mes rrugoves edhe u qëkës, që do të kryohej qeveria e përkoshme, dhe u zgjodhë kryeministër Hashim Thaçi. Po. Kjo është fakt, egzisto letër që po i përmend të letra. Në moment tani, vjen Bujar Bukoshi në Kukës si... Kryeministër për të parë popullin që ishte i shprëngullur. Më kupton? Se i kujtë kryeministri ishte kjo, unë nuk e kuptoj më. Po si do qoftë, mua më merë në telefon Gjavitaliti, na, Tirana. O, shef, kur dojtë është? Ta, sot ke vizita, realisht mund pa të më thonë që ajë, Bujari, duhet... Ta sjellim të takoj. Ju thash po. Por ju thash një gjë. Mos me ndoni se unë do të bëjmë dakord me Bujarin. Unë do t'i them ato gjëra që me ndoj se ai duhet t'i marrë konsiderat ose paktën duhet të shpreh kundërshtin me të për atë që unë nuk jam dakord. Është i mirë pritur, mirë se të vi. Se si zhvillohet biseda pastaj, atë, kjo është diçka tjetër. Dhe ai nuk erdhi, është puna e tij. Po më thotë, ke vizita së të të shëti, sa po vjenë të Bujar Bukoshi, e di, pa e di se ta vrasën Bujarin së të në Kukës? Jo, i thash, kjo së duhet në nodhi. Sa unë e di si së duhet në nodhi, po atë thash, a ko të mora në telefon unë ta? Unë të mora që merë masa, paktën, ne të jemi në regullë, dhe a i duhet jeti sigur të këthejt që në shëmijën në Tiranë. Nisash në asë një mënyrë, nuk duhet në ndodhin gjërat të tila, dhe pastaj unë kam qenë në takim bile me përfaqësues të forcave speciale shqiptare dhe amerikane, kam ndërprer takimin dhe kam dalë për të marrë masat e dure që ai ta kishte jetën krejt sigur në Kukës. Dhe ju kam thënë eksponentëve të ti që kishin kontakt me mua, që i thoni Bujar Bukoshi, bërën nga të dure se nuk të finferë në kamë sa ti më gjallë unë. Më kuptona bëja. Dhe asë që kishtë asë një lojë rëziku ma. Kështu që Zeka shmangu gjitha ato rëziqet të mundshme, që një njëri revoltuar, dikush i pa logik, dikush tjetër mund në ndërmerë të eveprime, unë mora gjitha masa që tashma situata ishte nën kontrolin tim. Edhe sikur unë t'isha në tunel, situata ishte që shka, unë e kisha nën kontrol dhe u lëvista asë misa ma jash kontrolin. Ndaj edhe ishte sigurt
në të, a i sedhe, ka unë s'ka nëse punë e vetë. Ma mirë ka. Por, mas, të kosh, një ditë bukur, vjenë se ka ka unë. Palemëri, se bëndë e korë. Hynë mërën, i zdi, shumë serios, mirë se vjenë zek, më pojë, edhe erdo të shumë bupa të natë, me i kultu të zërës. Se kuptova fare, sinqerisht të me ndova anë kanë avra kush. A pas kemi pësu në i humbje diku, a pas ka që kanë thuj në i front diku. Mendja më shkonte për shumë gjëra, për kur nuk më shkonte mendja për në gjë që lidhe me mua, kur. Si kalove zek, mirë kalove. Asë të më thasi jeti, asë të shkon, apo lodhësh, apo... Ishim shokë në të një, nuk ishim... Ishim tu pa përherë parë, apo... Zek shë paske dalë. Së të një, po shosë së pëhetë puna. Tha, o shef, kështë të qefajtë në flisë të mua në përgjësi. Kur dojë të është? Në duke se kësa e radhe e ke prish fare. Unë? Po, tha. Kësa e radhe e ke prish fare. Atëherë kuptova unë se qëfar pozitit që nga Zeka. Në më thonë, Zeka të ne ishte në pozitin që duhe me dënuar varësin e tia se kështë e bërë një veprim. Kështë e kam prishur, bre. Kësa e radhe tha ke bërë të razi komtarë, o shef. Dhe duhet t'japë shlogari. Mos bre i thësh, jo bre. Kjo është shumë e rëndë për ushtarin e luftë. E kuptonë ti këtë punë, pëse kuptonë? Ti thuet ushtari që ke bërë të razi komtarë. Kështë e pa imaginoshme. Do me thonë, për te derës ishte gjyqi ushtarak, si pas këta logike. Dhe kjo kështë hartë më thoshte që ti prej sotit nuk egziston më. Ta shë jo bre, ta po. Folë bre që këmë bo, Bujer Bukoshi ka bler 54 milion dolar armatim, municione, pajisje ushtarake, ti ka sjell ty për ti magazinuar, dhe ti ke marrë si a ke dhënë më. Kjo është tradhi kombëtare. Ti ke sabotu luftën. Realisht e kishte të drejtë. A unë qesha, o, zekin, thash, pash zotin, se më ngrive gjakun. A për shto ke ardhe, jesh që stu ka shumë, ha? Se zek, kam donë të muhe. Më donë të paj, nuk heziton të më sakrifikonte në qëfëso më vërte kisha për të ratisë. A i për ne ishte komandan. Për ne ishte drejtës lufte. Se për ndryshe së mund tishtë në atë tyrë. Më të bëjë shaka, ta. Situata shumë e rëndë, ta ti më qesh. Ajë, zekë, thash, Allah, i le, thash, mos u shqetëso fare për këtë punë. Qetësoj vetën i thash. Qetësoj vetën i thash, se ti i diku janë depot, i diku janë njerëzit, i diku janë mjetet, dhe ti e di se përveç mjetëve të tua, në ushtrinë, time nuk ka asë një gjoj, jo fishek, të asë kujtë tjetër. Për në e thash, më su shqetëso për këmë, por a flesë seriosisht, ja, jenë veta, jenë normal. Po të është, a e se s'pojmë lidhë dhe të të vetën, në kjo, po jam shumë normal, bre, ti thras njerëzit të një shko, merë, rikut, duar, dhe thire dhe Bujar Bukoshi, shko një të dy bashkë, edhe shifin i ku janë materialet, ti të regoj Bujar i ku i ka, dhe ta marë veshtë, ta di edhe unë përgjistin që kam. Seriosisht e kjetë, shumë seriosisht e kam. U qëtësu ishte di zekë, se përse kështë ardhë, kështë di se që është kështë ardhë tronë i tia nga Tiranë e të guna, kuptëm? Sa kështë ardhë, me thonë një ultimatum, nuk e din, dhejnë një vekë duhet të shkonë të kjo situatë. I pa makinës me njëherë, për Tiranë, i shkova Halil Bicës në zyrë. O Halil, i thashë, po ju do një të bëni që të më dënojnë shokë të mi, deri këtu ka arritur paburërëja juaj, deri këtu ka arritur veprimtaria juaj, po qëfar të keshë keni parë nga unë ju? Përse ju doni të bëni që shokët e mi të më dënojnë mua? Jo, është një keshë kuptim, ne kemi pas, jo kemi bërë, jo kjo, jo ajo, s'ja fali kur halilit të unë? Kur s'ja fali? Ashtë bujarit? Kur s'ja fali? Ma kanë bërë në këtë botë e në këtë botë? Deshën ata që shokët e mi të më dënonin mua, deshën ata që shokët e mi të më akustonin mua si të radhëtar të luftës, pse? Pse? Cile është arsyeja? Ku e këshin së nimi? Pse, ku?
E din ata, thirë dhe pyrti, se në gjallë, nuk kanë degur. Se në pyrti e 54 milion. E ku e ke, bujarën, e ke zënë kërëministrë? E ke zënë kërëministrë? Thuj, hajde këtu e kalë zonë, pse? Unë nuk e di se janë 7-8 si avdia mërë. Nuk e di, ja më sënë. Kur në bëja? Kur nuk e harroj? E përjetoj si momentin më dëronë të jetës time. Sepse aji që unë e njifshem për Zot, e njifshem për Zot ma Zotit, e mërvesha bëjo. Që Vitalitin, e kam njohë për Zot ma Zotit. Letë me eksekuton dhe me dorën e tia, kur të donë dhe i qoftë halal? Sepse ishte duke kryo një vepër madhore. Kishte në ndërejtim një vlerë komtare, një flori komtare. Më kupton? Dhe nuk mund të veprohej në këtë mënyrë, me kash pa përgjegjshmëri. Dhe të kalohet kjo punë me avallaj, janë një keq kuptim i Halilbic. Do me thonë një keq kuptim. Nuk është normali kjo. Por, kështu rrjet kanë punë këtu të këne. Se për mua, me pas mundësi, ata o gjenë 54 milion dolarët, o shkojnë atje në Birut, të rrinë atje 60 vjetë, sa duhet me jetu. Me kanë shteti funksional. Ata 54 milion dolarë, që si pas atyën janë blerë dhe janë futë diku, ata kanë ikur, nuk janë mo. Ska nërë drejtë me e, kanë shku drejtë dikuj tjetër, ku kanë shkuar, nuk e di, si ka gjithë kush. Asë të është mërë kush me këtë punë. Zega i shketu këna shqyqyr që unë nuk isha fajtor, iku në punë vetë, unë shkova e thash, ajta, një keq kuptim, nuk kemi pas në i gjamë me ty, po kështu rodi, dhe buja rështi dha përgjisti kërkujt, dhe ku janë paret? 54 milion dolarët, ku shkuan, ku shi mori? Keq kuptim. Keq kuptim? Po. Mirë, është keq kuptim që kushton 54 milion dolarë veç. Me 54 milion dolarë një rështi ushtërin, kom? Në kohën kur brenda ishte mungeset mërshme e armatimit brenda Kosovës, sidomos në zonën e Drenicës, ti e din ma mirë. E di, vaj, me di. Po, zdohym në temë, sa është temë shumë e gjatë. E di, vaj, shumë temë e gjatë. Tani, po ta baj një pytje. Ju e dini fare mirë që edhe gjatë luftës, mediat kanë bo spekulime nga njëherë të palejushme. E thot një komandant, ma dje thot që ka shumë gazetarë që po raportojnë nga restoranët, nga kafenet, edhe po paraqiten si kur janë vijat e frontit luftës. Ka ndodhur kjo. Ka ndodhur kjo. Më të kam rastune që, thot, a di, dikush një anë një gjenë, a di general, unë kam qenë vitë parë, i thash, gjo, ti më ke pa vetë, i thash, po, a që atje ku të kam pa unë? Tha, po, ka qenë e 14 ta. Vja parë nuk ka ku t'eshti, vja parë është ati ku është. A ke fjanë përse ati ku t'këm pa unë? Dha po, ka qenë 14. Publikisht, bilen atë muhabet ka qenë agim qegu prezent. Kura po ki muhabet është. Mirë, ma spjegon momentin e spekulimit të zërit Amerikës. Shiko, zërit Amerikës kryo një shqecim, sepse në Shqipëri, pas vitit 91, zërit Amerikës konzervat zërit Zotit. Po. Po e tha zërit Amerikës, mua dhe. Sikur zërë Amerikës, nuk e di, ata djemë tani, anë datë të zërët Amerikës që japin informacione këtu, dhe një Armand Merod, a i mund t'jitë gazeta shumë i mirë, po më në atë moment i papërgjesh shumë, që unë i kam kërku logari, dhe a i ka bërë autokritik një mi herë, e kam thirë në ata, i kam kërku logari, dhe a i ka kërku falje një mi herë për atë moment, por që domi në bëri. Domi ishte sepse zërë Amerikës lajmin që ushtetja serbe hyrin bare mësorë. Jo hyrin tropoj, se hyrin tropoj është diçka tjetër, në më thonë, pak në kazojnë të sopë vend. Pa hyrin Baramësur, dhe më hyrin qytet. Atë dit ka qenë një dit me shi imt, me mjergull të ullë për toke. Gjithë malësia ka qenë në një mjergull. Dhe, me thonë të drejtën, situatat imponente, ishte dyshuse, kjo, ambienti, koha, i këpa me meteorologike. Ishte dyshuse, se slide me pas, asë 10 metrë para vetës. U dha informacionit, tani imagino, presidenti, kryeministri, ministri mbrojtjes, shtabi përgjithshëm, të kërku në telefon, se qëfar pëndohë, dhe gjithë më referoshin mua. Unë u sëshem, nuk ka problem, bre, se djemët janë në front, mos kini merak, bre, djemët janë në front, e di unë që është situata shumë normale. Jo, e ka thonë zërë Amerikës, kanë hyrë sërë më bëramësorë. Po jo bre, mua të karën brigata, ti se ke divizionin në kontrol fare. Po jo bre, nuk bindëshin ato, se du me shumë, nuk do mereshe me ta unë. Edhe unë,
mora Nasimin. Thjesht sepse dishëm që Nasimi ishte në pikën më kulmore, më të egër të vendit, dhe kishte në kontrol gjithë, dhe para Nasimi nuk mund të hynte të Serbi në Bajramsot. Dhe nëse Nasimi ishte në aty ku e dishëm unë se është, normal që Serbi duhet të ishte aty për para Nasimi, dhe aty poshtë. Më në telefon, telefonat satelitor për mua janë mrekullia asaj lufte, më të ishin ata shumë probleme do kishim ne. Më mi patën sjell dy telefonat satelitor, një në zyre, një që e mbajshëm me vete në makinë nga do që shkoshëm për të komunikuar që të vend, dhe unë va di shumë për ne atyre telefonat. Dhe më në telefon, ku je mërbir? Në detyrë jam, tha. Për nuk je, bre, thashte, me qënë ti në detyrë, nuk je pëzëri Amerikës që Serbia ka pushtuar Bajramsorin. Si e pushtuar Bajramsorin Serbia, nga kalu Serbia. Unë jam këtu ku kam të tyrën time dhe pas ka kalu Serbia Bajramsorin. Që kemë Bajramsorin, ta Bajramsorin është në regullë atë e punë vetë, unë është o Bajramsorin. I thash nuk shef kur gjo ishti, i thash po, a je vërtet në të tyra, a je duku përshka me mu, mos ke iku diku. E nuk di gjo që të pak të kemi sigur, të thash në shta ku shetë. Sigurisht. Sepse mund të kështë shku diku me dhe tyra në qëka tjetër, nuk ishte ati ku dëshëmur edhe, nuk duhe i marrë. Pra në i thash, mos bësha ka më mua tani, se kjo është shumë serioze. Njeri ju me i besuar që ka mund në drejtim jeti, jo se su beset tjerëve, nuk isha komandë në brigatë sa tjetër, isha komunikuar me të, po tani, për ta, dhe shë dhe ti duhet të mjapish shpjegim, o për nërë jam këtu në dhe tyrë, tha. Nuk jam të të besuar në asim, e po mos në besuar, fajtë shef, më tha. Po ku ta shef që mund? Unë ku kësa e ti majtë bjesh, që ta shef që mund? I tha shonë asim, a seriosisht do me të pa? Po. Me që do me të pa, sa ke orë? Ora është gjashtë. Gjashtë, do me thënë gjashtë e darkë, si shte. Kur të vinë e se mërëma ora gjashtë, dua një serb të gjallë në zyrë. Syrë do në ta. Ajtë një tjetë, e mbëllë të lëpë. Edhe, e lashtë. Realisht, kërkesa ime për serbin ishte shumë serioze. Jo thjesht për ta provokuar Nasimin. Po ishte shumë serioze sepse Nasimi mund të vepronte. Nasimi është shumë besnik. Nuk e di, ju jeni shoka, po Nasimi është besnik, është tërim, e doat dhe unë. Nasimi është ai i vetmi luftar që thotë, o unë isha Allah, mjep Zoti fuqi të luftoj, vetëm mos tërpëroj veprën e babës. Në më thonë, prej ti e kam ngju, të luftoj vetëm mos të përve për në babës, jo për të fituar diçka për vete, po vetëm mos të përve për në babës, do më thonë që e kam gjurë disa herë për e tia, më kuptëm që ka më kamet në kujtesë si gjë shenjë, se kur njeriu shprejt në këtë mënyrë, ka shenjë tri për në vetës. Edhe ka pos një babat madhë, batë smajtë. E kam një, e kam një, por do më thonë, jo, e mërë si element shenjë tri e të djalit në kuptim në rrjedhës të trungut familjar. Qka ka shumë rëndësi për njerëzit. Edhe tani, do me thonë, ishte momenti kur ti po verifikoje zbatimin e urdhërave të Nasimit, të ishte apo si ishte në pikë? Jo, nuk ishte qëllimi tani, se tani unë i besoshëm Nasimin, plotësisht. Po qëllimi ishte edhe që unë duhi me bo një veprim të tilë, sepse duhi bo një publicitet i dorëzimi të robërve, se serbet ishi shumë të poshtërë. Nuk dorëzohesh në të edhe kur rëthohesh, në dhe që në shumë punë. Në më kuptonë? Ne nuk do të hidhërojmë ata që rrethoheshin, do të dorëzohen, ti kemi punë vetë, robërës, ti që janë robërës gjithë. Ata nuk dorëzoheshin, se këshin frikë se në vrasin. Ata e du i bëj një shembul, që serbët të kuptonin që po dorëzove robë, këta nuk të vrasin, shkonë në drejtimin e duhur. Dhe kjo ishte një nga arsyet që unë e kërkova këta, dhe ashtu u veprua realisht. Tëni, përgjithësisht nga ora 4 dhe në 6, duhe me pushu se nuk kishëm nga mja majtë, ashtu me qëtë këpot, me qëtë uniform, veç me shtri kokën diku ku mund që. Ka pas shumë raste që edhe copa bukës ngele ndorë duke hangër dhe zim dhe gjumi. Dhe ishe duke atën edhe atën atën, ishe duke pushuar në këtë mënyrë. Kërë, zhurmë zërë i Nasimit, diku ora 6 pa 5 e mëgjesit. Oficerët i thoni, mos hynë, a i do hynë. Edhe bërtis Nasimi u qovë në nejën krevat, po si që isha nejën kështu, i veshur, i mbasur, kështu në veshur, u hapdera. U hapdera, hamër, tha, që flenë dhejnë direkt, tha. Qa o të tila ti, hajde, tha, të dash të marrësha të Serbin se ta kam prua të përjashtë, apo të të bjekë të mrenë. Unë, pasurën, ora 6 pa 5.
E garë mbushu e tash, të kam të thënë ma bjerë në gjasht darkës, jo në gjasht në gjesit. Se u gëzova shumë, me thënë të drejtën, u gëzova jashtë masë, që aje ma kreu, ma zbatoj, ma realizoj atë kërkesë. E dhe mirë, e prita pas, e përqafova. Biseduam, thirë ata shërbim informativ, se të një, kështu funksionën regullat në shtetë. Shërbim informativ i shtetit, shërbim informativ i ushtrisë, u thash merë një atë, 4 orë në dispozicion e keni. E, organizoni punën, atë e morën, pyetja ata që është dojë me marë, që është të, e ti i di ma mirë se unë ato gjera se ke qenë për jashtë, në të, se të pash që i kështë qenë aty se, të pash që i kështë filmuar, se të në divizion e ke filmuar, da? Edhe, nuk e di se ku e ke filmuar, realisht. Vetëm nasimin e leju në rojat me hytet e se kësë pyti. Po, pikrisht. Edhe me ta thonë drejte në në fregova, thash se na vrosin, se duke i dit pak... Nasimin e njihni, normal. Ishte i plotfuqishëm atë. Po, atë kujtohet një moment, ndoshta ka qenë 2 apo 3 javë, para se të ndodhte kjo urdhëri që i thaje Nasimit që të masjellësh një ushtar serb të gjallë. Në kohën kur ishim zyren tonë dhe ti po i spjegoje Nasimit për mes hartës në cilat pozicione duhet të jetë, dhe Nasimi që i mori shishat e Coca-Cola, ka qenë, ndoshta, e momenti më interesant i jetës time. Si gazetar, unë isha shtrik, isha gjysmë i vdekur nga gjumi, dhe që thash, o babosh ti me hardna me Coca-Cola e kemi shi, ha? A ka qenë moment i bukur? E majmen si moment, po shiko. Por Nasimi ka qenë vërtet luftari i madhë, për mu. E majmen si moment, edhe trem shumë i madhë. Ka shumë momente të tila. Dhe njeri me shumë humor. Por, shiko, Nasimi është luftari mirë. E përmenë Çeçenin. Shumë energjik. E përmenë Çeçenin, Milazimin. Po. I tha, ndosht... Vetëm një dit ka jetu i shkreti, mas i ka shku në front. Më është dhejmë jashtë mëse, sepse i thanë, mësë hajde, më thonë, dorin dhe pranë meje, ky Çeçeni, po. Që unë si jam sova të shemrin kur. Se i thishin ata krejt Çeçen, ishte i dobet, me sa flokë i rrinë kështu, të i gra që i rrinë kështu, hapur, edhe... Por Nasimi po i thoshte tek humori i zi i luftës. Nasimi po i thoshte Milazimit që hajtë bre se edhe me uvrati je i vogël s'na hargjon shumë tokë të Kosovës. Edhe këtë humore ka posë Nasimi, edhe me Gjemail Fetahun. Thoshte me vdek Milaimi pak ma i gjatë të kjo zanë ma shumë teritarë. A u tanë? I bënde këto shaka. Ka qenë njeri edhe me humarë shumë të madhe me... Shiko, atëherë bëhesh një veprime, më kujtohet se himi të më kështu. Po pse desha pytjen të Nasimi me ta drejtu pytjen, se e bom një parantez për të përshkru pak karakterin, personalitetin, ka qeni burgusur politik, me tërë familjen. Pse pikrisht këta djem halal të Kosovës prej disa qorqeve të caktume, shumë akuzohen, shumë fyhen, shumë... Pse akuzohet Nasimi, nuk mund të akuzohet Nasimi. Po për disa qarë që po thamë. Qarë? Po se ka qenë sabotusi luftes... Maksimumi Nasimin mund mos i përmendin në emrin. Po për qarë e për të akuzuar, zesë se shanë do të kusha, se akuzon do të kusha. Jo, për ta akuzu, po e akuzojnë. Ma dje këto ditë se ka qenë mercenar në luftën e Kosharës, se ka qenë i dërgumi i të tjerë. I shtapit përgjithëshëm, po. Ka qenë i dërgumi shtapit. Këte deshat më sërështë. Po ka që nështë i dërguar në ushtrit vetë. Ku, pëse, qëfar ka? Ka që i dërguar për qenë afrë frontit, qëfar ka? Ka pas edhe tjerë dërguar në për e parte në për njësisht të përgjithshëm. A duhet mos ishte atë? Pëse së duhet ishte? Nuk ishte në ushtrit sërbe i dërguar. Se me erdi një eksponent i këtyre, edhe thasë disponale me hinë Kosovë. I këtyre që bëjnë kështu. Sa po, i thash po, po së tuftove mirë, unë nuk lëmë e një Kosovë. Për në jam këtu unë, për të mbajtë qelësat e kësaj porte, nga korabi dhe i në plave guci. Për të qelësat e kësaj porte jam unë këtu, nuk jam kotë. Sa, po ne tha edhe po së deshetit, do të hymë, do të hymë edhe nga Kroacia. Qesha me sarkazëm, me mlef dhe me neveri. I thash po,
ju mund të hynë edhe nga Kroacia. Sepse që të hysh nga Kroacia, mërë zëtëri, duhet të kalosh në për Serbi, për të ardhën Kosovë. Dhe nga Serbia, ju mund të vini. Më kuptonë në bëja. Edhe të tila marrëdhënie ka pasat kohë. Po nuk duhet të acaroj situatën. Sepse kemi mjaft Serb dhe armiqt për te shqiptarve për të marrë me ta. Kur marrën punë me ata, hajde të marrëm edhe me njëri tjetër. General, mbas luftës, me qenë se edhe jeni... Jo, mos më ndikë mbas luftës, se kam një problem mirë. Që duhet të trajtoj shumë, për arsye se, duhet të asjare ty dhe gjithë shqiptarë dhe moment. Në Kolç, ka qenë një repart i strukturave të Pujar Bukoshi dhe të Halil Bic. Mirë bërë që Një Ramabaja, se si e ka pasem një harrojt ali. Nazif Ramabaja. Nazif Ramabaja. Ka jetu në Suedi. Nuk e di. Nëse është Nazif, por Ramabaja e di. Nazif, ta kesh... E kam letra të unë, po me... tani nuk i kam letra të që ti të regoj ty, se o kam me dokument, me firme, me vula, ku përna bërë. Mi jep ma sandej. Jo, nuk e di kur t'jap, në herë. Në regull. Kishte 30 e sa oficera në repart. Dhe vetëm 400 metra për teja ti, ishin 2500 ushtarë në fushim të ushtrisë qendrore të Kosovës që stërviteshin për shkum front. Dhe unë kisha arritur puna deri aty, sa që kapteri kishte 60 ushtarë në komandë për të stërvitur. Se s'kishna mo njeri që të merrej me ta. Dhe unë dërgova njerëz, do të thashë, një atyre oficerëve, 30 oficerëve. 30 oficera do të thotë që nga 30 veta, 900 ushtarë të mërshin stërvitje pa problem fare. Po ti që do të thotë të stërvitje 900 ushtarë? Që një mërë oficera që shkën në stërvitje, mos më rrinë aty, vetëm 400 metrë largë ishin, a mërë vesh apo jo? Hanin, pinin, shtrieshin gjithë ditën, lushin shahe domino. Unë kam qënë një mi herë atë në repartë. Dhe atëherë, kërë pasë ata nuk po e pranën të punë, ju bëra një shkresë zyrtare. Në shkres nuk desha të merrem me i njohë, se unë kam qenë aty 100 herë thash, por thjesht thash, prezentohuni me urgjensë kush jeni. Keni afat, nuk e di, 3 ditë nuk e të thasha, nuk e di sa thash. Në të kundër do t'ju arrestoj. Komandant i divizion, firma vula, është dokumenti, është protokoll. Dhe shkoj korrieri, dorëzoj shkresën në repart. Ky Barama Baja merr atë dhe më bën një shkresë, mua, përgjigje. Unë jam në shërbim të atë dheute, jam të kejë shërbjër kombite, në qoftë ju e dini mirë se kush jemi ne, ju e dini mirë në njifni ne, pëse si që nga mundu që usë në njifni, ju po të doni të sjaroheni për këto probleme dhe të përcaktoni se qëfar duhet të bëjmë ne, bisedoni me ministrin Halil Bicaj, më sot mua edhe firmosë, rama bajam fut, i dhe vullë në repartit të tija. E kam unë atë letrën. Më kupton apo jo? Kjo më befasoi mua. Kjo ka qenë dëshmitar në Hagë për informacionin tanë. Kundër kujt? Në Nazif Ramabaja, kundër Ramush Haradinit. Seriozisht e kje? Po. Seriozisht e kje? Shumë seriozisht. Edhe më vjen shumë ketë që ti nuk e ke ditë. Nuk e di. Që nga turpi matë për ta. Turpi matë për ta. Vazhdo. E mje. Edhe si që duke të i vajti informacion e Halil Bicës. Imagino, në atë repart, kishte edhe të lëlloj pajisjesh. Në më në aty këm pa unë edhe motora nga këta që heci në përbjeshke. Ki parasysh këta motorat me kështu që heci në përborë. Po. Edhe të tilë kishte. Ka pasë, e vërtet. Më kupton? Atë jenë në Kolç. Jo një, dy, po me dhjetra. Edhe pajisjet, ja, deri edhe mitraloza 14.5 kundër aeror me 4 lyka kishte aty. Të shtirë shqiptare ishin, po që ja këshin blera, grabitura, nuk e di kush, po kishte gjithë shka, kjo s'mi intereson dhe mua, ishin të që gësë dhe let ishin të që gësë, nuk më hinde mund shumë kjo. Ishin një 4 tunele që kanë qenë të radio kuksit, aty që ishin në bush me plot. Dhe një ditë bukur, me informojnë mua, djemë të uqëkës, më thonë, kanë arë 20 ma une dhe po ngarkohen me material në Kolç, për të ikur. Mos bre, po,
Si është puna? Kështu. E thira... Gjepshyt Krasnishin. Së ty të kanë akuzu, mas shumë të përqet punë edhe agron Haradinin edhe disa tjerë. Ojle, të më akuzojnë që ditë, nuk kam kryu të tyrën tim edhe bile si se kam kryu mirë, që si kam arrestuar ata po i kam lanë të ikin. A më kupton? Unë e kam kryu mirë, po se kam kryu mirë, tamam. Në atë linjë që duhet. Leq më akuzojnë mua, se vrasmenë që jam akuzojnë mua. Së kom bërë asë i gabim unë. Asë një gabim komtarisht, në pa që bërë në gabim e kom bërë ligjërisht. Komtarisht së kom bërë asë i gabim. Jo mua, të jesh i sigurt për të, i sigurt. Në katër ciprisht. Edhe këta po i ngarkonin kamionat? E kam thirë që mshyt Krasnishin, që mshyt Krasnishi ka vlera, që sot e akuzojnë si kriminal, që vetëm i ka shak në Ballkanë. Kupton? Që i ka shpëtuar atë natë njerëzit të mos vritën. Që të mos ketë gjakderdhe, që do kështë gjakderdhe. Ushtëria, ajo, policia ushtërake, e ushtërisë që në tajrë Kosovës, del në Kalimash, është një uur atje, në prallët Kalimashit, edhe zënë uurën për të mos i lejuar të ikin për Tiranat. E zënë uurën, dyku nga ora 10 natës, atë dojnë 3 natën, që të mos i shifte kush, këshin ngarku 20 maune, me armatim, municione, pajisje ushtarake, gjithë shka, që a kështë e pasë në kolqë për tiku drejtë Tiranës. Pash zota, kishë mbaru lufta, apo ishim lufta koma? Ju më ishë në luftë, ore, mërvesh, apo jo? Që a kështë e mbaru lufta? E ku dojtë që ishë në armë me bo luftë Tiranë? Me pushtu Tiranë, ku dujë ishë këti? Dojnë me, shiko, thash unë, Halil Bitë si ndëroj drejtimi udhës në 99-ën. Rruga që i kisha caktuar në tetor 98-s për me ardhur drejt meja apo drejt Tahirit, ai siç ishte drejt meja u kthy drejt Tahirit dhe grabitën ca ushtar këta. Në Durrës kur vinin djem për të ardhur në front sipas thirrjes së shtabit përgjithshëm për mobilizim përgjithshëm, i grabit një 2-300 veta i qenë në broj në drojt Mamursit. Ka qenë një bazë, një qendër shërbitore studentëve të Universitetit Tiranës atje, kur bëshin studentat shërbime ushtarake që ka qenë kohën e Partisë Punës. Në lugin të brojës më morë, si të atje. Edhe në atë gazerë mi vendosën këta trupat e një 2-300 veta që i vodhën ata, i grabitën nga Durrësia, nga i grabitën, i qunë atje, realisht i vodhën, a e mërë vëshë apo jo? Pa vëshë që ati kishtë edhe djemë që i shërbeni në shtëshin të atë Kosovës, që i epshë informacion se qërë shvillohet atje. Dhe mos kujto se nuk e dinte kush edhe parullën e ati që do të shkojmë Kosovë të vrasim gjithë komunistat të Tahir Zemës që u thoshte luftarëve atje në brojtë më mërësi. Ta kumëtan, janë shumë banale këtë punë. Por kjo repartë punë në vartësine në komandën e Tahir Zemës. Tahir s'pas ka qenë komunist, a? Nuk e di. Dhe në vartësine e Halil Bitës. Jo se ka qenë ushtarak i Titos. Nuk e di. Nuk e di, më interesën, nuk duhet mërë me ta. Për mua është një njeri që ka tratuar vetë vetën, tokën e vetë, familjen e vetë, më interesën fare. Dhe të një, këj njeri ishte komandant. Bile, këm panë një mision të uajnë, që këj mbëherë bukosh i shkone i inspekton dhe a i raporton, zotë i kërëministë i Republikës Kosovës, e jep televizionin juaj, pa pikë torpi. Në më thënë, jepen edhe emisionet të tila në televizionin të uajnë, torpi matë. Kur kërëministë i Kosovës ishte në Kosovë, ishte ashim tha që ishte atje në Kosovë dhe ishte duke drejtu luftën. Jemi me 2.000 lirë tash. Mirë me 2.000 lirë, po jo me 2.000 banalë, sepse historia nuk bëhet ashtu si që të qefi dikujtë. Edhe mu kanë me makuzu plot pse ke thirë ku du si lamën. Po, e? Edhe mu do më thunë pse me thirë generalin që nëjtë... Vimë se unë nuk jam tisa në venin kërkujtë, unë jam në ventim. Dakord, po... Unë nuk jam ullë karriget dikujtë tjetër. Mirë, veqëse... Aji ishte ullë karriget kërëministrë, kur kërëministrë ishte dikush tjetër. Amo me djume nuk ka fajë. Se jep, po si me djume ka fajë, po si. Qëse nuk duhet... Ne kemi zëvëns kriministër Bujar Bukushin, po. Po, e këzof që mbajnë, unë nuk e mdua hek. Po, atë e thujav shokve tu, jo mi. Mlerë, e mirë, vazhdo të tema. Mësë më prek plagë që i kemi të njëjta, të lutem. Problemi është që... Sëpse unë edhe 2000 vjetë do i haja këpucët e mija. Dhe unë nuk do ulesha në pushtet me disa njerëz. Mirë, kjo është qështë tjetër, nuk i takon kësaj bisede. Mirë dhe, po prandaj ku ne gazetarë. Shiko, edhe unë nuk kam blan të bëjmë gazetarë, nuk e bëjdo të punë edhe po të duha. Qështja është që kjo nuk dështot se unë zduhet të kemë prezendime për gazetarët.
Këta i ngarkuan pajisjet, thashun rruga e Albis të kthy. Tani le t'ja venë me që duan Albis, për mua ai bën rrugë mrapsht. Sepse kontakti ka pas me mua, marrëdhënia ka pas me mua, atje ku duhet kam qenun. Të tjerë mund të jenë, po unë ato si kom pa unë atje ku kam qenun, nuk mund të kenë qenë atje ku kam qenun. A kuptoni? Në letë flasë kushtë doj. Që që hajë po mërë të tani njësë dretë ma unë, në marë ma tim, municion dhe pajisi ushtarake dhe pajacion të të herëzemës në droj, në drojt ma mursit. Dhe unë nuk befasova. E qova këtë djallë, në gjemë shytin që të thash, i thash urgent dhe të mos më ndodhë incident. Të mos lehën të kalojnë, por të mos këtë incident. Dhe realisht në rrëja tia, i mbajti situatën. Këta shkuan dhe kërkonin të kalojnë me forcë. Në prurë kalimash. 20 kolonë. Makinat ishin marrë me... Qera. Me qera. Ishin makinat kukësion. Me bile, unë jam befasu, mas para një 2 vjeqë, kërë kam marrë vështë e njëmi ke imi ka qenë një nga shoferat asë kolone. Bashkë minkë shpije. Unë këse kam ditë, para 2 vjeqë kam marrë vështë, a i kështë qenë në atë kolonë. E kanë pagu të shkrejti. Po, ishte pagu parë, po. Por e atësës po banë? Edhe, i mbajtë në ta. Tani, udhëheqësi i kësaj kolone ishte Ahmet Alushani. Ka qenë një Moskov Shagabim Kemal Shaqiri. Moskov Shagabim, s'do ta akuzoj. Po, Kemal Shaqiri ka qenë oficer i lartë dhe ai një kohë, pastaj... Po, ka qenë edhe një... Ose ja harroj, edhe ky oficeri që ka qenë me... Edhe me... Që bëjë lëvizje një hekte, një hekte, një hekte, ky që erdi me gjemë me atë... Kastratin, me ndesh kastratin që më tha mua komandant i zonës Pashtrikut, që i thash po pranove ushtarë, kjo vitër i gjatë. Edhe kjo, këto të tre kanë qenë. Po së poja majme në e mëndërë. Nazifje, ka qenë me ta? Jo, Nazif, jo. Ramabaja? Nuk e di Nazif, mund të keqenë makinë, po unë flasë me mua që ka kontaktu me mua. Okej, në regull. Këto të tre, do më thëmë. Po kreu ka qenë Ahmet Alushani. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim banja Nëna Naile në Klokët është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, uji termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garancë e suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në 4 stinët e vitit. Fadiles ka qenë Fadil Demiri, ja. Jo, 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 le Fadil Demiri. Fadil Demiri pastaj ishte bomo që kanë, është tjetër problem okay. Fadil, punë Fadil Demirit. E din Fadil Demiri, mjef mirë Fadili. Në rregull. Nuk merrem me ta. Ai vazhdoi punën me vet. Fadili ka qenë në Shqipëri. Ka qenë krahun tjetër. Ishte atje dhe erdi ka unë, kaloj këtej, e dinaj, ka komuniku me mu Fadili, e dinaj. Mirë, mirë. Edhe që ndodhi të ura? Tëni, ata nuk lejon në kalonin, këta të mëtonin në kalonin, makinat në gjelën aty, dhe i në orë një. Natë, ka rrëthor 12, kështu, mas i kalona 12. Përfunimisht, Ahmet Alushani thot, e di unë kush në ka bloku rrugën. Hajde një thotë se zgjidhëm këtë problem. Se ata ju kërkonin, komandanti urës të është, unë kam urë dhe të mësirë dhe të kaloni. Po nga ku se kje? Po që kjeti nga komanda ime, unë kam urë dhe të mësirë dhe të kaloni. A meti nga ora, mas i kalonat 12 dhe natës, që tentojnë të kalonë nuk i lejon, dhe dhe di unë ku se ka... Urdhëruar këtë punë, e zgjidhëm këtë punë, edhe i këthejat vetit të redhësishë si makinës, edhe këthejmë prap, i lejnë ato aty, këthejmë prap edhe, ishem duke nejtë, duke prit, ishem të edhikë se do të vje, realisht ishën të dyshën, dhe s'kishtë ku shkondi, s'kishtë ku mbyte, edhe për tëndi. Dhe, në ora një, më thonë, ka ardhë Ahmet Alushani me një dy oficerën dhe, bini më rënë, ka në ardhë në zyrë, bile bëra shaka unë Mahmetin, dhe Mahmet, ku je bëra Mahmet, dhe në thave sëtë, ke humë gjithë të kohë, nuk të kemi para zhë kundi, po ja punë, detyrat, kështu, me sa kuptoj unë tani, Ahmeti ka qenë në detyrë në shefi shtabë përgjithshëm, pas Halil Bic. Në sa kuptoj, nuk ka pas në e deklarat, po nga mënyra se si veproj, kuptova që ki ishte ngjitur në karrierë. Ahmeti ka qenë djali mirë, realisht, oficeri mirë profesionalisht,
Dhe, që pas ke dali, thash? Sa po ne si mas... Si mas... Urdhëresës tuaj për ta lëshuar Kolçin, tha, erdhëm dhe ngarkuam materialet dhe efektivat për t'i quar për Tiranë dhe na ka blokuar policia juaj ushtarake dhe s'po na lënë të kalojmë. Policia ime ushtarake? Po. Jo, nuk kam asnjë policë ushtarake ku nuk. S'kam në raport deri tani që policia ime ushtarake është përballur me ju. Po jo e divizionit, ajo policia e ushtrisë shtrimtare të Kosovës. A, ajo mundet. Ku kështu? Kështu, kështu. Se ku jetë jamet? Sa po unë jam duke i gullë. Amet, e ke thirë mendjes? Pse? A ke të ratu, Amet, a? Si kam të ratuar? A jetë të shuar më ti më mundësën për Tiranë? Po, po lufta këte, Amet. Kështë lirë në Tiranë ti? Ti të më shku me armatos njës me godi shtetin tim? Shtetin që më ka dërgu mu në këtu që të mbrë kufirin? Amet, që a ke bo, Amet? Jo, në të mënyrë, thënë, ne do t'i qojmë, po t'i qojmë Burrell, thënë. Po pëse më Burrell? Ata ushtarë Burrell do në të t'i marë t'i qojë këtej. Pëse do t'i bajnë ushtarë në shpinë për i Burrell t'i bjenë këtej? Pëse, Amet, pëse ke bëhë këtë punë? Amet, pas ke të ratuar. Po jo, më vjenë keshë, thënë, më vjenë keshë. Sa shë, Amet, si tjetë puna me bëhë kontratë, që më... Më nga mu, po kalo për asfalt, i shkon t'i ronë, më bëj kontrat me Miloševiqin, s'ka nëgoj bëj kontrat me ty. I thë Miloševiqin, shiko, asfaltin t'a liroj, ti vazhdo shkon t'i ronë, veç më s'u nga me mu, edhe shkon t'i ronë, se s'ka interes më nga me mu fare. Më nëve shkon t'i ronë, pushton t'i ronë, edhe është regullaj, pa u mje fare. A tjere pëse bëj kontrat me ty, unë t'liroj asfaltin që shkon t'i ronë, kur mund t'a bëj Miloševiqin që burë më i mirë se te. Jo, po jam këtë kuptim, jo, qysh, jo, ku, bu. O, urdhri ministrit, që a urdhri ministrit mërë? Që është e ministrit që, po ministrit mund këtë rastuar. A me, po bëjë burë, bre. Su jo ministrit, se nuk bënë kjo, se kjo të rasti. Jo, se nuk, a ka mundësi të flasë me ministrit? Po, shko falë. Kuptojë, të telefonin satelitorë më ta. A me të ditës, a me të hynë dhe ditën zyrën time në nërë intensive, dhe më shumë. Realisht, Ahmet i ka qenë një oficer që unë i kam besuar. Ishte djallë nga Preshevë, bilon, bile, e përkëdhelëshem nga pak, e të shumë, marëm ke Kosova, shkëm ke Preshevë. Kështu e ideoshem unë atë. Edhe shkon atë jo në telefon, se që kanë bisedu me Halilin, unë nuk e di. Por, e lëqon të lehe telefonin hapur dhe vjen ke unë, të djallë, a ka mundë si të bisedosh ministri ka dëshirë bisedoj me të. Po se e të shumë, unë grita shkova, dhe tjeta. General, tha, më përna pengon, tha, kjo, tha, që ne deshëm të lirojmë ato si mas fjallës të ndë, o, Halil, a din, o, Halil, se të kam thonë një fjallën të torë, ka dy rrugë, a di, o, Halil, po mora rrugën për këta hiri, mora, Halil, po që vlerë kje, pëse ku të në merë në telefon mua, kur mora rrugën për të Halili, të Tahir Zema, Po jo, Halil, mësë mërë më me të punë, kjo lëvizje nuk mund të lejohet. Nëse unë lejohet këtë lëvizje, të radhëtoj komin shqiptar, të radhëtoj shtetin shqiptar, mua duhet të më arrestojnë me njëherë dhe të me ekzekutojnë si armik. Një lojë si me konë ushtari Miloševiqit. Nëse ti ke dëshirë të bëshë t'ilë, unë nuk mund të bëhem i t'ilë, se nuk më lejon ndjenja ime, dëtyra ime, funksioni që mbaj dhe hierarkia të cilës i përkasë. Pranaj, je purdër të këthejnë mëra pështata dhe mos u mërë me këtë punë, mos e thëllo të ratëhinë më të dje. A unë e di kush ma bënë këtë punë, kush ta bënë këtë punë? A mua këtë punë ma bënë a zemësylla. Dhe dy gjo, kjo se kene e problem ma zemësyllën, unë nuk jam zëdhënë si a zemësyllës. Shko të agoj a zemësyllën dhe bisedo me ta dhe sëqaro me ta. Por municion, armatim dhe pajisje ushtarake nga kukësi drejt Tiranës, sa t'jem gjallun, nuk lëviz asë një santim. Me gjitha të tha unë të falneroj qëfar ke borë dhe bëmë për Kosovën. I ka Shalil, unë të t'i pranoj prietësisht falnderimet vetëm nga luftëtarët. Halil,
lam të mirë. Rrasë telefoni, atë ditë e sot, unë asë nuk e di ku ashtë, asë nuk kam komunikuar me ta. Personalisht, s'kam gjo me ta, realisht, ka rëshqitur rëndë. Realisht, ka rëshqitur rëndë me këte urdë që ka dhënë. Realisht, ka rëshqitur rëndë kërë bërë bashkëpunëtorit a Erzemës. Kur ka marrë për si për tjetë, u dhejtë i ushtarëve të vjedhur rrugëve për t'i stërvitur me parula anti-shqiptarë. Me gjithë se, unë i thash lam të mirë, Halil Bicaj. Me gjithë se, i thash mos e thëllo më të e i tradhëtim, Halil Bicaj edhe tre ditë nuk hoqë i dorë nga tradhëtia. U të në bëja. Dhe aty kam pa unë, se sa e fuqishme është ndjenja e detyrës, dhe sa e rëndë është për një kuadër që bëhet rob i dikujt tjetër. Por, sidoqoftë, për ta vazhduar, rrjedhën, mas i mbylla bisedën, dola i thash, mora kalashin, hajde Ahmet, i thash, të shkojmë, Ahmet Alushan, i gjitha të dy tjenëve, tjerë. Ku të shkojmë, thanë? Shkojë të një moja të rëdjemve atje në kalimash që mos të lanë ty me kaluare. Kumë të në bëjo? Mora kalashin, ndore dhe. Seriosisht e kje? Po, po, hajde, hajde. Shkojë të një moja të rëdjemve. Unë makinë për para, ata në makinë mas me, atje në kalimash të ura. Shkojëm ke ura, kolona këtej, efektivat aty. Këshin vënë një dy pizga ojera ata djemët e urës që i bishin, i bënin dritë urës. Ndërko ishë një dritët e makinave kështu, dhe aty ishte bërë dritë dë njaja, ku të apë. Edhe unë kalashin ndorë, drejtë në urë, mes dritës. Këmë vetë mes dritës, më ka njoftë atat pritës, atat blokimit urës. Djemë të uqykës. Djemë të uqykës, po. Ka dalë shefi tyne, komandanti tyne, që unë edhe sot nuk e ditë, cili ashtë aja. Nështëta mund të kemë takojnë qitë herë, nështëta mund të jetë nga djemë që unë kam shumë konsiderat për të, po nuk e majmen cili ka qenë atë natëse, unë s'kam pas kohë me majmen për të rritë njerës, është, a kuptonë. Ka dalë ajë shumë shqetsuar dhe ka ardhë të kunë. Më thëtë, babushtët, ne kemi zbatu vetëm urdrin, sepse me ndojë tani se ky ka ardhur për të hapur rrugën dhe për shkuar dhe u ndodhë një pozit bosh ajë djali. Më kuptonë? Ne kemi zbatu vetëm urdhën. Atëherë, unë për t'i dhënë zemër gjithë ekipit që kështë blokuar. Dhe shumë mirë keni bërë. Jo një kolonë, pas një fishek nuk duhet lejo të shkoj dhe të Tiranës. Unë erdhë aty një mojuve, të mos lejojmë të nga kaloj asë një fishek dhe të Tiranës. Nurë, mes të urë. Atëherë, Ahmet Alushani vjenë, rop. General të ta, mund t'i këthejmë makinat aty sipër. Në mund, shiko. Nëse e ka pas me hile të tërë të ketë. Më kuptonë? Nuk duhet të paraqikoj, se unë e kam dashtë Ahmetin edhe dua dhe sot e kësa e ditë, s'kam gjo me të. Po nëse e ka pas me hile që gjojat kalujme ati sipër për këtë makinat edhe t'ikim, nuk mendoj se mund na iknin, sepse ne i zinim bra. Por problemi është që nuk e di që a ideje mund të ketë pasur. Si të qofti të gjojë, jo Ahmet. Makinat të këthehen gjitha këtu, ku janë, në venë, dhe që kënë dëpat. Dhe që ati dhej në orën 5 këthimi makinat, dhe që ishë 20 ma unë, nuk ishë një pra, u këthën makinat mrapsht, ata para, unë mrapa, dhej në fush duka gjinë, ato fund në repart, në shkuvan kukësë. Ndërko, vë mërojët, doli dritë, a erda me Talushani në divizion, me gjithë ata dy vetët e tjerë. Më lejo të fiki, u jo, Ahmet, më zbësha ka, më lejo të fiki. A ty thash kom parë, sa e rëndështë, ku njeri u bëhet robë. I shkonin lotë të Ahmet Alushani për mjekve, pëse nuk më lënë zbatoj urdhën e Halil Bicës. Lotë pashane, të qaj burri, koloneli, shumë rëndve që. Ahmet bre, pëse bre ngushtohesh, me dhikesh, më dhejmë të. I dhe zgjo Ahmet, t'jap fjallën që një ditë kema ardhë me më thonë faleminderit, që nuk më leta ekzekutoj të ratinë, e ta zbatoj të ratinë. Dhe beson ti që e ka ardhur, mas lufte, një ditë ke shpjehime,
e kemi nejt një paradite, dhe shame të ke harë ka unë. Me të pa, mos ke harë me thonë, falim dhej që së të lash me të rëzdu. Edhe për ata, bravo të qoti, dhe shi. Më kupto në përja, më në deri këtu, deri këtu shkon problemi. Tre dit ka nejtë, mas tre dit që, një dit isha në zyrë, ti në tre, habë dera, hynë Mark Shala, një oficer, që ishte në atë kohë shef logistike për operacionin Shigjeta. General thot, erdhe thot se më kanë ardhur ata të kalimat të Kolshit, e më kanë thonë që hajde merë armatimin, municionit, pajisjet, që ka aty në makinë, në makinat e tyne, se tani u këshin bo protest shoferat atyre. Shoferat u kërkojnë para si Franku Pulli, na kuptonë apo jo. Mi po tani u bën tre ditë dhe thonë jo, na bjen goma ne, nuk mund të mbajmë më ngarkesën pa shkarkuar. Tani o na shkarkoni, o ta hedhëm diku. Edhe u detyruan ata, e thrasin Markun. A i thash, a kështu bë puna, po. Ikni tani, organizoni punën. Por, gjithë shka duat ta marrësh me inventar, me dokument. Ti marrës, a i dorëzus. Gjithë shka dhe, nisi drejt frontit, si pas nevojave që ke në vazhdim. Dhe gjitha i material ju dorëzua Mark Shalës në Kolsh. Pas të se si ka lëvizu, si ka vazhdua, nuk jam në magazinja, se më morë ma të punë. Në më në procesi, kështu ka lëvizu. E mas si unë erda në Rafsh Dukagjinit, takova Ramushin, në pas nëndë, qërëshorit, u këtheva diku nga data 23 qërëshorë, 99, mos qëfësha kam 23 anë, 24, nuk e di, po ka qenë ditë e djelë. Të njëse cila në data dhe dita, po dita ka qenë e djelë. Një kolon, 25-30 makina, ishte në ndaluar nga policia jonë ushtarake dhe policia rendit në Tropoj. Bërëm sërë, mu ke vërës dëshmorëve, ke parasysh, vërës dëshmorëve, bërëm sërë poshtë qytetit, po. Munat malore në aty, ishte ndaluar kolona. Realisht, dhe në atë moment, kolona kështë arë jashtë vëzhgimit tim. Aty, hynë në vëzhgimin tim. Që është kjo kolon, në thonë që jemi ushtat e ushtrisë tim të atë Kosovës. Rëzë 250-300 veta kështë, në makinë, të armatosë. A kanë komandant? Po, kanë një emër. Jo, nuk është e komandant i tyre. Me gjeni komandantin e rëbatit. Jo, nuk është, ky është komandant i kolonës. Unë dëshëm, shok, ku është Tahiri, sepse Tahiri ishte komandant i atyre. Që pas ka ndodhur, Tahiri pas ka bërë një marveshje me Tiranën. Se këta u patë ngrabit sa mortaja në depon në Tiranën, një repartushtarak. Do raketa, nuk e di që u patë ngrabit. Dhe këto pas kanë qenë në mbrojt, më morsit, pas kanë qenë në këtë repartë. Këta u thonë që ministri mbrojtjes që ne t'i kthejmë këto, sepse i kemi ble, nuk e di ku i kemi ble, ne jemi gati t'i kthejmë, me kushtet nga për cilë shtikim në Kosovë. Ministri mbrojtjes, Hajdar Aga, me gjithë ministrin e brëndshëm, i futi me atlet kësaj punë. Po, thonë, si duke të entusiasmojnë, marëm që ato armë tonë, të fusim debati ku qenë, dhe letikin këta në punë të vetë, atë jetë në heqen qafe. Po, u thonë. Edhe, mërën mërtajat e ta, hipin, mërën armatimin pajisjet të ta që akishin, hipin makinave, ishin, së këshin faj ushtarë të shkëret, ushtarë të ishin ushtarë, hipin makinave për Kosovë, të shëqyruan nga policia ushtarake dhe policia rendit. Mi po policia ushtarake dhe policia rendit, i shëqyruan një sendarë këta, NATO, për të kalu NATO një shte puna, kalu NATO. I shoqëron deri pushars te një lokal bora, në që se keni parasysh aty atë lokalin bora, deri aty shoqëron. Dhe aty ata pësht, ikin për Tiran. Si duke të ashtu këshin urdhën ata, se nuk do një konfliktoheshin ata. Kupton apo? Ikin për Tiran. Të një set kuja trupa qenë këta, unë nuk e di. Sot po thonë që kanë qenë trupa institucionale, unë se ku kanë qenë të institucione, nuk e di. Sepse institucion ishte qeveria përkohshme Kosovës dhe ushtria qendrore e Kosovës. Dhe ata nuk ishin pjesë të kësaj. Dhe Serbia kështë e ikur, Kosova ishte shliruar, a më kuptonë? Të në këto forca ishin ilegale, realisht.
Dhe më thonë që sa shkur ikin policia këta nisen në qafë malit, në fjerës, për baramësur, aty nalin një djemë të tanë, dhe ata prezentojnë në shtatë UÇK-s, sa shumë nuk i njo, të me tregojnë kush është komandant i tyre. Komandant i tyre ishte një emri panjohur që nuk e di asot e kësaj ditë se ma e menë se kush ka qenë. Nuk është ky komandant ju, thashtë, e mora dhe shumë pasaj që është reparti i brojës më morsit, reparti Tahirit. Thashtë, por më shpjegoni, ata thanë, jo, ne imi ushtarë Tramush Arëdinet. Ashtu? Po. Mirë, thashtë. Ndërkohë, të një unë ndodha në situatë vështirë. Sinqerisht, va thanë. Mora në telefon Akimin. Akim Qeku. O, Agim, është villu kjo situatë. Qëfar të bëjë? Agimi në atë kohë ishte në Prishtinë. O, dhe babushtë, s'di që me të thonë. Nuk kam asë një loj ideje se si mund të zgjidhet kjo situatë. Dhe është kjo është problemi rrezikshëm, babë, se këta janë forca ilegale. Vinin aty, mund kryot në kasapëhanë, unë nuk mundëm me lëshu, prandaj, shikoj e këtë punë, valla nuk di. E mora Ramushi në telefon. Jo në gjallë të dy ata, më kupton. E shë Ramush, kështu. Edhe hajë dhe atë njëtë më përgjigje. Nuk di që shme të mësu me vepru. Të dy, u tërhoqen me fjallë. Jo, u tërhoqen, se ashtu për vërtet nuk dini, se ishte problemi shumë delikat. Dhe, mirë, thash, kërkova ministrin e mbrojtjes, ministri i mbrojtjes nuk gjinej. Kërkova ministrin e rendit, ministri i rendit nuk gjinej. Tani t'i pyes ata si të veproj. Kryeministri ishte në Korçë atë ditë, në një vizitë në Korçë. Me kryeministrin në Korçë kisha qitë lidhje, ai ishte duke vizituar institucione, ai ishte në popull, ku duke ishte. Me marë presidenti së merët me këto punë të vogla, presidenti ka problemet tjera. Me marë e thoshtë, a dhe për shto duhet të merë mund, me lëvizje të 30 makinave. Dikur ju them atyre të ministrisë mbrojtjes, me më gjithë me qdo kusht, ku do që tjetë ministrinë mbrojtjes. Përfundimisht, ministrinë mbrojtjes delin telefon. Zotë ministri, thash, më për një kolonë kështu, thash, si të veproj burri fort, thash, ma keni bo pëshqesh ju mu. Tani, Luani, se i duket kishte pas qef që kjo kolon të kaloj, adi më të nasi se probleme, jo se kishte në interesa, po nuk e ka vlerësu mat vlerësimin tim, se Luani civil o burë, nuk dija se që do të thot një strukturë ushtarake organizuar, të futët në një shtetë, 300 ushtarë të armatosur, që nuk dija qëfar plan e qëfar programi kanë. Të futët në një shtetë që sa po ka dalë nga lufta që mazala, mos pyrët se qëfar mund ndodhi. E pa folur që mund të ketë edhe disa skuadra, disa bandat tjera këto mrena, të organizuara që presin të kërcase diku që të kërcase dhe në tjera. A kupna, bë, këto e shumë probleme shumë të rrezikshme. Sinqerisht, këta që i analizojnë sot, me shumë gjakëtësi dhe thonë, bërë, duhet të kenë kujdes, duhet të kenë kujdes, ta matin mirë, hapin dhe metrin dhe fjallin kërë thonë. Po të puna me të lejojmë, po të lejojmë një 300 starë të armatosur të na vindë na hinë Prishtinë. Edhe të shojnë pas të se shfar notë, duhet ma shumë. Për nej është shumë problem kjo, se analizojnë disa kështu në pikëfa me thjeshtë, si gjanë e nivellit fundit. 300 tifozë të futbolit ta bojnë Karashmak një qytet, jo 300 armatosur, po. Edhe? Kur ata thamë ne jemi ushtarë të Ramush Aradinit, kjo më gëzdoj shumë. Atëherë ju thashë, ju thoni, dërzo një armë në depot Brigadës Bajramsurit, shkonit pa armatosur të Ramushi, i thoni Ramushit, lidhet me mua në telefon, dhe unë ju garantoj, për 2 orë do t'ju bja armë në Glogjan. Për 2 orë do t'ju bja armë në kazermat. Por pa marë Ramushi në telefon, jo. Shkoni rështohuni për para tjetë, më thot Ramushi, dërgo mi armë të ushtarve, dhe në qofë se armë nuk ju vinë për 2 orë, për gjithë jamë. Në mënyrë jo nuk i dërgoj armët. Zamurë, deri në orën 6 të darkës. Në orën 10 paradite, në 6 të darkës. Kërkar dora 6 të darkës, kanë tha, ne i dërgoj armët me kusht. Ti dërgoj me babinë. E ti ku e babina?
Une fois. Atje për te Baramcurit, rrugës për në Qafmorin, për medalin Kosovë, por diku afër tërpojës vjetër. D'akord, ta shumë. D'akord, të thesh, veçse, edhe në qofë se duan atë atlon një magazinet vetën aty, le dalon magazinet vetë, veçse rojët e kazermës t'jen polis të shtarak të ndë. Më kupton, magazinet vetë, le të rrisë, nuk shënë e natë me ta unë, por vetëm dëshë mos me leju që të mbohet me skandal në Kosovë në atë moment. Dhe, ata vazhdojnë rrugën, në Babinë. Sa mbritën në Babinë, thënë, jo, nuk i dorëzë e marëmë, se si duke të thënë, e bom gjusë me rrugës, thënë, e di. E gjusë me futëm marinë, në qafë marinë dhe ikëm. Jo, nuk e dorëzë e marëmë. A, u thashë, jo, pa dorëzë, amë dasë një hapë ma për tejë. Asë një hapë. Dhe në murë. Nën të darkës, më merë në telefon, ky Fatmir Haklaj, ka qenë atëhere kështu komandant policë Shëmbaramcor. Nuk e di, këtë gjuhë për Fatmirin, e zhvara e tani. Kam dhe gjuhë, shumë mirë. Merë në telefon Fatmir Haklaj mua. General thot, që të veprojmë? Se i thash, atë zbatojmë urdhën tonë, atë bëhemi të pasur. Kjo më stopoj, më befasoj, sepse ajë nuk ishte vartësejimi. A ishte policë i rendit, komandant i policëve, komisariatit. Së ishte mërdojnë me mua, po ajë tani ishte bo bashkë me policë i rendit, policë i utarake. Së më bo bashkë për kryet të tyre në aty. Me i thonë Fatmiri, të zbato urdhën tim, Fatmiri mund më thoshte mua, unë po bami pasur, general të vazhdo, folë të atje se e kje mirë. I thesho Fatmiri, po pjot një mërbir zemrën, si të thot ajo veproni, së zdita që me thonë tjetër unë. Qeshja e djali, ra me të pasë. Ha, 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 tha. Folë burë, folë, që të bëjmë, tha, se metëm këtu, tha, gjithë ditën, tha, s'kemi hangar asë buksi, që nga më gjezi dhe i tani. I thash, më prisni edhe gjithë të more. E mora Ramushi në telefonë, Ramushi, si të veproj. U për bushta, unë kam gjithë ditën që rri duke me nduar për këtë punë, tha. Nuk di asë nuk si të veprojt, apo unë po mbledhë ushtërin, po dalë në morin, sa të hynë, po i qarë matosi vetë, tha, qatë bëjë unë i shketit të një, dhe s'po di qatë veprojt, qatë bëjë, tha. A i tha, Ramush, mëse lujë ushtërin. Se, tha, nuk kanë më arë këti. A ty e mora veshën që mund në ndodhë të nëjë përleshje, se nuk bëhat me forës kjo punë, a kuptu në bëjë. Nuk kanë më arë këti, i thash. Te e dinë, më tha muaj, dhe më mbyllë, kash, biseda. E marë këtë atë policisë u shtëraket tim, dhe thamë, dëgjoni këtëm. Ju thoni atyre, pa u taku generali, jo nuk hynë në Kosovë. Këthejën e prapë dhe hajtë në kukësë. Edhe i këthejnë prapë shë ata, një autoblindë për para, një mbrapa. Këthejën njësë autoblindë atjera. Po ju vunë e në kushtë, jo ka Helçani. Nga qafa e malit, se dëshem prapë mos më bëjnë nëj numër ka qafa për ushtit, bërë, së shem tuk ka pytas me ta unë, amë kuptonë. Nga qafa malit. Edhe jenë këtë, aty, qafë malit, në qafë malit junëzore edhe dy autoblinë atjera, se dëshem të më shpëndahe njerëzit rrugve, se dëshem të kërëj banda ka qakë. Aty, në orën nëmë të mëgjesit në kukës. Kur ka nërë në kukës, më thonë e jemi në kukës, po gënë pare, të punizoni makinat të inkarburant, por mështë të bresa si njeri nga makina. Edhe në qofë se duan të marrin në gjo, vetëm një person për makinë mund të bresi për bledi shka. I parë më atosur. Në regullë, thënë ata. I furnizuam, thënë, që atë bëjmë tani, vazhdo në rrugën për bregjë, thëshë. Isha në zyrën, s'kisha më blenë të goshën me ta, s'kisha të marrë më atë punë. Kisha biseduar me të Ersinanin, që të bashkëpunonte me këforin Gjerman në Morin për të vepruar që mos të nëndodhë të nëjë ekses brënda Morinit. Edhe, vazhdojnë drugun aty, kërët në Morin, më thënë bërit në Morin, ku të shkojmë, ata ishin të i prikë këtu, ta iri me njështë të vetë dhe këforin Gjerman. Ku të shkojmë, thash, largoni autoblindat të para, thash, u thoni, kjo rruga për në Kosovë, rruga në barë. Lërgu në autoblindat dhe da, u fut në makinat në Kosovë. U fut në makinat parë në Kosovë, i ndali aji, Gjermani, zbitin tokë,
Shonë arëm tokë, ishë një gjaketën, ishë një kapelën. I këthënë civila, i direkt. Vë mori ato. Kalo makina parë, e dytë, e tretë, e direkt e fundit. Si civila të njëa, ju thë, shkoni kur të doni, se na ishë të shkoni të dëmë shumë matë, le të shkoni nga të doni, së kështë me problem. Ata vazhduan rrugën në kolonë, nuk u shpërndan, ku dy pëse, si duke thjesht për rritë, për rritë, se ata si ishin ma ushtarak, ata u shpërbën, vazhduan rrugën kolonë, duka gjinë atje, i ndalë në ushtarë të zonës operative të duka gjinit, se më po ju ku shkoni, po ne, po shkoni në përshpija, pëse vini vërdalë, do shdojnë këto makina, se këto makina e në ushtarak edhe në të Kosovës, ju rështuan makinat në parkun e zonës operative të duka gjinit, që makina të reja, ata makina të mërgullushme. Njësë shku nga shpjete vetë, ata u përke, por problem pa asë një loj eksesi, do më nuk pati asë një loj shqetsimi. Që që, ka pas momente edhe që më kanë akuzuar, më për punë, më kanë thënë, na ke prishur strukturat institucionale, po kjo ka qenë bankë, nuk ka qenë strukturë institucionale. Unë e di që do me thënë institucion, se kam shërbjo shtetit 20 vjetë, dhe di si funksionon institucioni. Në funksionan institucioni me banda dhe duke i këtej në rrugve. Ajo ishte një bandë shumë e rrezikshme dhe nëse do të kishte qenë Kosovë, ju garantoj, do të ishte krijuar një vatër e luftës civile dhe nuk e di cilat ishin synimet e mëtejshme në atë moment këtu. Pa marësisht e kishte të forca ndërkomtare. Të forca ndërkomtare nuk ka ndarë në Kosovë me uvrare, ka ndarë me vendosë qëtësi, me ratu njerëzit. Po jo me luftu me banda, me ardhë vërdalë. Ata do vërit e shi shqiptarë njërë me tjetë. E, general, mund jam me bisedu shumë edhe ma gjatë, po besoj që kemi dikun 4 orë që kemi bisedu, du të bëj një pytje me përmbyllë emisionin. Mm-hmm. E di që t'ka gëzu pa dushim liria, pavarësia Kosovës e gjithë shka, s'po folim për anën pozitive, sepse realisht nga gjithat këqia që i ka përjetu kjo vend, nga gjitha gabimet që në bo, 2000 vjetë shqiptarët e Kosovës nuk kanë qenë ma mirë në aspektin e lirisë. Kur s'kemi qenë ma mirë, s'na rraf kush, s'na fynë, s'na poshtërën, s'ni ushtarëse. Nivelli mëj lartë i kombi shqiptarë që është arritur në gjithë historinë kombëtare shqiptarë është kjo sotmi. Absolut. Por, aje është gënyu me një pjesë të ishë miqëve tu, të shokëve tu, të bashkëpunëtorëve tu, që në njërë marra menë se në pasuru në basë lufte? Burë nishtë të themë, askujt nuk ja di pasurinë që ka. Tani, është bo rrit qështja korupcionit. është bo rrit, tani është bo rrit. A dënë me ta thjeshtë su pytjen? është bo rrit qështja korupcionit. Dhe përse cilin me ndohet që është i korruptuar. Problemi shtrohet që këllë e rriti nuk duhet t'i vishë gjithë kujtë. Unë nuk pastroj asë kënë. Personalisht, do të ndalë shikimin në 22 qërëshorë të vitit 1999 për të portretizuar djemë të luftës. Pas 22 qërëshorit, nuk duhet më rëmfare me portretet e tyre dhe kur një jetën time s'kam përshkojtër për kërkan nga djemë të luftës pas 22 qërëshorit. Jo se i paragjykoj, por se s'dua të bëhem pjesë abuzive. A më kuptun, as kujt. Unë kam pas mundësi të jem pjesë e partive politike. Çdo partije po t'i ishem ofruar, më kishte pranuar. Kam pas mundësi të ve portretin e përshtylla për të bërë deputet, jo një herë, po shumë herë, nështë edhe isha bërë. Por kam marrë mbi vete pjesën për të qenë qytetar i nderuar, një ushtar i mirë i vendit tim që të qëndroj me atë emër që më ka vënë nëna dhe që jam munduar ta trashëgoj me lezet, jo pa lezet, më aq sa kam ditur unë. Dhe unë i bëj shumë shërbim emrit, mila ime. Sepse kam një bindje. Emri dhe pasuria nuk shkojnë bashkë. Kush nga djemët ka vendosë se ta humbasë emrin e garantoj që ta humbasë, letë verë pasuri. Për mua emri është peshë shumë e madhe se gjithë pasuria e botës. Unë do të bëj një pytje ty tani. A
A dit kush e ka ndërtuar Amerikën? Ha? Po mendon si individ apo? Nuk e di. Ti a di? Un të pasurit apo jo? Po. Ha? Po vetëm të pasurit, të pasurit po sigurisht. A u dihen emrat? Asnjëherë. Asnjëherë. A ka investuar në Amerikë? Qoftë edhe një cent për ndërtimin e Amerikës George Washingtoni? Ha? Nuk ka investuar. Asnjë cent po të them, nuk ka investuar. Mi po është George Washington. Një shtet ka marrë emrin e tij dhe kryq qyteti ka emrin e tij, apo jo? Sigurisht. Pra, nuk pasuria. A ke pas që kanë bërë pajën rumlak? Pse kanë bërë? A s'kanë ditë me bërë me qoshe? E kanë bërë rumlak që kërë e kanë kërijuar, që të rukullet. Preke unë, këtë ti, këtë tjetër, këtë tjetër, më të zanë dhe në kërkun. Pasuria nuk është vlerë. Pasuria në nivelin që duhet është mjetë jetese. Mbi nivelin që duhet është skorje, që nuk hinë punë kërkujt, dhe që mbush vendin kotë. Më kupton? Por kjo është një mrekulli. Se të duhet tjeti smurë dikush, pas paras dhe pasuris, që të punojnë sa të tjerë, të hanë bukë në familjet e tyre, ata njerëzit që janë nderuar dhe të ndershëm dhe që jetojnë me djerës të tyre. Kështu që edhe në sa të smurë janë nga djemë të luftës, normal që ne do të kishim sa të smurë, sepse nuk mund të kishim në gjithë shnosh. Pse duhet pretendohet që ata, gjitha ta të smurë duhet të jenë jashtë radhëve të luftës, ha? Dhe gjitha ta duhet të kemë pasuri. Ndërsa këta që kanë qenë luftë, jo, duhet jenë dvarfër këta gjithë, jo. Le t'i kemi edhe në cacë të murë. Mirë, le t'bëjnë pasurit, hum basin e mene vetë, i shërbejnë Kosovët, le t'ndërtojt edhe Kosova, edhe me paret atyre, se këtu ngellen paret. Në më kuptonë, a unë shikimin e kam ndaluar, në 22 qërëshorë, dhe prej aty, mërë, Milaim, e disa të më dhajmë duke në mua këta djemë të luftës, kolosa, të gjithë 3 metra për pjetë. Më kuptonë, më nuk më intereson sot që a bëna shimi. Vishë atë djallin e luftës, në kalasht, që e ka pasemi në shimë. E dua ka shumë, sa e më gati të desë për ta. Ndash për tjetër, ndash për tjetër, ndash për tjetër, ndash për tjetër. A më kuptonë, kjo është koncepti, kjo është vizioni. Mora emrin e Hashimit për të në përgjithë, nuk e kam me adresë personale, a kuptonë? Po mi që është në krytë të shtetit sot. A je krenarë që këta djemë edhe arritën me shpallë pavarësin, parlament? I më ke kryua një situatë vështirë. Nuk e di, a është për publik, a është personale kjo. Për dyat? Jo, e them kështu pse. Se kam një këndë vështërim për këtë qështje. Pavarësin, për mua pavarësia është firmosur në 12 qëshorë të vitit 1999. Aktet letë bohen. Kupton se të kalzoj edhe një moment tjetër që ta kesh ti në konsiderat. Aktet letë bëhen, po unë e kam ditë se kam aq vend sa kur ditë në shpallis pavarësisë së Kosovës të jem në lojë atje duke e parë atje. Se si po veprohet. Nuk e pata atë fatë. E ndoqa nga shpia ime televizion. Por nga shikimin televizion, ti je gazetar dhe mund të kesh filmuar edhe atë ditë, kërkoje ta gjesh një moment filmik. Kur shkon për të firmosur deklaratën e pavarësisë Bujar Bukoshi. Përqafon Fatmir Sejdiu, i jep dorën Jakub Krasniqit dhe i tunë gishtin Hashim Thashit. Është pamja më shëmtuar që kanë ngellë kujtesën time. E fala atë pëse së qesh aty. Por jo këtë lojë skene. Ti e gazetar ke filmuar, këthe e shikoje si e ke filmuar të moment. Më kuptove? Nëse e more mesajnë e pavarësis, kuptoj. Nëse se more, kur mos e kuptofsh. Së më intereson fare. E dyta. Tani, ku erdhe viti 2004, unë po e ndje isha se po më lëkundeshin këmbët. Se vjen një ditë që njeriu duhet të ndërroj pozicion.
E dishëm që do të vinë një ditë që unë duhet dalë në lirim. Dhe shifshëm se Tirana dhe Prishtina nuk po hapshin shtegun që uniforma ime të lëvizë të lirisht në gjitha trevat, publikisht. Dhe dini që bërë një ditë? Bëra një veprim të tillë, me datën 4 mars të vitit 2004. Vesha uniformën e generalit, largova nga detyra shoferit makinës time të funksionit, shoferin tim, mora djalin e dytë timin shofer, që ai habiti njerëzit se nuk ishte ndodhur ndonjëherë që unë të mërshëm shofer djalin, kur s'kishëm lujtur me detyrat funksionale të njerëzve duke qenë në detyrë. Dhe më thashë, ditë në mirë se kam ca punë. Dhe i bë makinës, me djalin, me gjithë makinë me targa ushtrie, me uniformë veshur, prej Tirane, në morin, te Grandi në Prishtinë. Kërkush të më dali. Hynë në Grandi, fleta atë natë, të nesër në mëngjes, vesha uniformën, për prekaz, me datën 5 mars. Shkova e nderova me uniformën e generalit të dëmjeshari, dhe shkova në kullën e esharve, brena kështë qenë Agim Qeku me një grup kuadrosh, i cili kur hyra unë ishte duke dalë, e takova me dorë, piva i kafe me Refat Jashari në medjem të tymërën në kullë, dhe kur dola, për balë meje, po vinte Hashimi me ekipin e vetë për tyrë brenda. Kur më ka pa, unë nalë. A baca, s'ke friga? I thash, bolë valaj. Po që është pra? Thash, nuk kam kohë me të prit ty të bësh ligjin. Unë po vazhdoj, ti bën e ligjin, hajde më rapa. A më kupton? Dhe kalova tutje, pa ta fatë që ku shkova për të firmosur aty në moment po vinte Ramushi me Recep Selimin e tjerë, ata unë nalën, bile mas i kalun dikush i tha që nga generalet e Sipër atje ke aji Rifat Bejta të gëhe firmosur atë librin e përshtypjeve, dhe Ramushi u këthu më rapsht, prej ati ku ishte erdi, Samirja paske bo mërë, tha, u dëtërova i tha, s'kisha që bënja. U takohëm, përshëndetëm, pas ta unë me veteran bëra dhe në gjirën e për Skënderaj, në për qytet, kështu më uniform, se këshin qefa ta, edhe i kam punë të ime. Ta kalëzova këtë episod për të thonë që ju keni shpallu pavarësinë. Po, a jeni të zotë me që keni shpallu pavarësinë? Të mëftoni mua në një ceremoni zyrtare, dhe vi me uniformën e generalit, se unë kam të drejtë të veshi. Kam të drejtë të veshi. Dhe të siguroj që e kam në Prishtinë. A mora vesh? Në mora vesh, ishalla morën vesh edhe ata që e kanë ndorë këtë punë edhe të ftojnë general falënderit shumë. Që se ke edhe diçka me thonë për fund, lirisht, shumë falënderit që keni pranu të jeni në këtë rëfim ekskluziv për emisionin parrotla. Falënderit, me lajim, ju keni bërë shumë emisione, me shumë njerëz, keni mjaft informacione, keni mjaft filmime, të lutem jepi ato që duhen dhëmë, sepse kanë shumë rëndësi. Të thash, unë me gjithë se isha ai që e kërkova atë ushtarin së masilni në zyrë, e pash për herë parë atë ditë që ti e dhe në emisionin televiziv, sepse nuk isha pëse merësha me ta, por unë ndjeva që vërtet me atë filmim, ti mua më këtheve edhe njëherë në luftë, më këtheve vërtet në luftë, më apësole komplet luftën në vizion, në men, në tru, në gjithë shka që kishte. Më thënë, falenderoj për këto që bënë, sinqerisht falenderoj, dhe të uroj, të kesh jetë, shëndet, dhe me gjithë ekipin tëndë, të japish sa më shumë për vlerat e luftës. Dhe gjonë, kam thënë, them dhe do të them. Floriri të kombit shqiptar janë djemë dhe vajzat e ushtërisë shqiptare të Kosovës. Ata që rëmbyën armët dhe i dolën zotë, atë dhe u të tyne me forcë. Ju siguroj, na të anëndimoj, do të falenderojmë. A, ndimoj veten, B, në ndimoj ne. Asë njëherë nuk duhet të ndërojmë pozicionet të këtëre germave. A, ndimoj veten, B, në ndimoj ne.
Ta keni parasysh këtë. Kjo është një përfundim profesional, nuk është një përfundim diletant. Kushtë doj, hajde t'ulemi, të bëjmë bilancet dhe të dalim në përfundime që duhet. Babosh, falënderit shumë, unë të kam këthy pak të lufta, ti më ke këthy shumë tek fëmiria ime, që unë jam rritë me Shqiprinë, me dashurinë për Shqiprinë, dhe jam krenar që kam thonë në vitin 1983, është film dokumentar, vetë sa isha rratisë nga Kosova, që Shqipria është dhe do jetë për jetë e motë nana jo në dy feshtë në Shqiptarëve të Kosovës. Republika e Shqipërisë? Shqipëria si tërsi. Unë po them Shqipëria si tërsi dhe për mu s'ka kur komb kosovar dhe shqiptar, po jemi një komb. Absolutisht. Shumë falënderit, shumë falënderit. Falënderoj. Respekt për atë që ke dhënë për Kosovë, për gjithë djemtë të Kosovës. Askujt si kam dhënë asgjë. Jam munduar të kryej detyrën. Mos harro. Në oborrin tënd është një gishtë dhe imi. Falënderoj. Në oborrin tim është një gishtë dhe yti. Dili zot. Unë temi do t'i dalë zot, kudo që ta ketë. Edhe të kam ftu në shaj respekti për krejt, djemt dhe vajzat e shtetit shqiptar që kanë qenë pjestar të UQK-s. Shumë falënderit. Të nderuar teleshikues, ky është rrëfimi ekskluziv me babushin, si që kemi qujt ne gjithmonë në luft me generalin Kudosi Lame, rrëfim që për shumë gjera për herë të parë ka fol në studion e emisionit Parrotlla. Edhe njëherë falënderit shqiptar kudo që jeni në përbot, falënderit ju mërgjimtar dhe falënderit ju të nderuar teleshikues që na përcillni përmes valve të radio televizionit Kosovës. Deri javën e ardhshme, miru pafshim.